Maria Gusho, vajza e Lazar Gushos, ose Elas Gush Poradecit, si që njohim të gjithë shkrimtarin emblem shqiptar, është sot me mua, ne vazhdojmë të flasim pak edhe për këtë raport që po flisnim para publiciteti, raportin e nënësuaj me babajnë tuaj. Një diferencë në moshë që duket se krijoi ato pak kënaqësitë familjes e nënësuaj, por që nuk i ndali ata që të sillni në jetë edhe dy vajza, apo jo. Nëna juaj, cilat ka kujtimet më të bukura, çfarë ka vlerësuar më së shumti tek babai juaj? Si fillim ishte poezia dhe ajo i ka idealizuar si poet. Por, të jesh poet, nuk është një sënë si kurse të jesh njëri i zakonshëm. Këtu pra po ve theksin që po flasim për poezi në vërtet, jo për spontanitetin. Hajde tash i bëjmë sa rima edhe bëjmë poezi. Sepse, më vonë ajo e kuptoj se cili ishte procesi i krijimit. Cili është procesi i krijimit, kur tek ty hyn një hyni tjetër, hyn një perëndi, dhe ti nuk je më ai njeriu i zakonshëm, ti tash ti je Lazgush Poradeci, nuk je më Lazar Gusho. Ha? Nuk je ai i familjes Lazar Gusho. Dhe ti në këtë moment të jetës tënde, kur je në proces krijimi, ti ke shpërthimet e tua. Dhe kjo është një nga mëkatet më të mëdha që bëri Enveri me të, sepse ai nuk shkroi ti më. Po ti ndalosh ti një poeti, mos i dëgjosh veprën, mos e lejosh të shkruaj, sepse a shkruan ti për këtë, po nuk do të shkruash ti për mua, nuk shkruaj unë për ty. Unë vras veten për ty nuk shkruaj. Nuk shkruaj se unë jam poeti i përjetshëm. Kur të vdesish ti, kur të ngordhesh ti, sikurse edhe ngordhi, dhe shiko, në Tiran e ullën shtatoren, në Pogradec e ngritën shtatoren e babit. Enveri e dinte që babi ime kishte mposhtur, por nuk kishte që bënte ndryshe. Pra, mami imi kuptoi këto gjëra, kush ishte procesi i krijimit, si çfarë është të dashurosh një poet. Pa. Dhe u mësuar me këto gjëra, filloi të na i diktoi edhe neve, shpërtimet e tij, sjelljet e çuditshme të tij. Që dhe juve, sepse se baba kështu është, ja ta shti. Pasaj ai kur dilte nga ajo gjendje, po kur del? Kush e thot kur del? Nuk është e lehtë për ju që ta keni pranuar këtë gjë, se ndoshta ishit edhe të vogla dhe nuk e kuptonit, apo jo? Sepse, kam dëshirë ta them këtë, kur ne admirojmë një vepër artistike, thot Jaspers, një psikopatolog gjerman i shekullit kaluar, thot është njësoj si kur admirojmë perle e një guaske, po është pikërisht sëmundja e guaskës që ka bërë perlen. Pra, diku është krisur guaska, është futur drita e diellit dhe krijohet perla te guaska. Pra, pa këtë sëmundje nuk krijohet perla, sikurse pas skizofrenisë nuk mund krijohet një vepër arti. A dinte nëna juaj që do të përballej me këto sakrifica dhe sfida në momentin që u martua me një? Mësuat, ajo u rrit me babin tim, se ajo ishte 19 vjeç. Ajo u rrit me babin tim, i mësoi këto dhe e ka adhuru babin tim gjithë jetën. Se babi në momentet kur i kishte dalë ajo hynia e krijimit, ishte aq i mirë, aq i ëmbël sa s'ka. Edhe ai i fal, aty do t'ia fal një gjitha. Ishte kur nuk e kapte dot kur i thosha unë, ti baba i di të gjitha, se babi di të gjithë gjutë e botës. Babi thoshte, unë nuk e di gjermanishtë, unë e sundoj. Dhe po sa i zgjuar që jeti baba, se për një fëmi kjo më duke shë shpreja më e madhe që të thua shë zgjuar. Po qari zgjuar më bje babë kësi zgjuar, do të në thoshte që po unë jam profet i zgjuar. E ishte shumë i mirë, të dyjave me Kostandinë në mungojnë, si mami, si babi, në mungojnë shumë, se neve kishim, e gjithë bota ishte familja jonë. Ne nuk e kishim botën jashtë familjes. Është e kotë pyesur se kë prindri duan më shumë, por shpeshherë kanë një pikë të dobët për dikë. Kush ishte pika ishte, e dobët? Ishte Kostandina, ishte. Kostandina. Edhe njëri kam thënë, po ti baba këtë do më shumë, mua po Kostandinën. Të dyjave njësoj ju dua. Jo, e kuptoj unë që ti do Kostandinën, po kur e kuptoj pse pyet. Kostandina ishte e para. Të vjen keq për këtë? Jo, fare, jo. Jo. Më dukesh e mua sikur donte Kostandina, pa i të dyjave njësoj na donte. Të dyjave.
dy javë nësot. A ke ndonjë peng? Po pengje ka njeriu shumë, po kështu është jeta për gjithë, sidomos një fat i keq i shtyn këta njerëz që ta ndërtojnë që e kanë jetën kështu. Ky Mozarti s'ka varr. Van Gogu prej u veshin, s'kishte bukë, sot pikturat e ti shiten me miliona euro. Ai Cervantes i vdiq atje në fshat. Sa do varfëri e poetit, pasuri e kombit. Cili është pengu më i madh që keni? Po jo. Asgjë, ai të gjitha i kalon të shkruara, i kalon të rregulluara. Nuk dua ti bëja as avokatin babit tim për ta mbrojtur ose për ta ashtu, sepse ai thoshte poeti bën veprën. Nëse nuk flet ajo, poeti s'ka ç'të thotë. Të gjithë njerëzit përfaqësohen me veprën e vet. Ti i ke bërë poezi partisë, rrit te partia. S'ke shan njëri. Ti zgjodha atë rrugë për me mbijetu. Rri atje tash i mbyllë gojën se ka rrugën këta. Po ti s'mle që dalun. Ti edhe kur bëj unë diçka, ti më ves tëngza për ta prishur atë diçka që bëj unë. Po kjo është e kotë, se ti je i vdekshëm, të vdesish. Ju pyet ajo më kotë për pengjet, sepse ne folëm pak për sfidat dhe sakrificat që ka bërë nëna juaj, por besoj për ty dhe për Kostandinu po ashtu ka qenë një sfidë dhe sakrifice vërtet ti jesh vajza e Lazgush Poradecit, teksa ai ndoshta zhytej në botën e tij, duhet të shkruante dhe mbasi ju keni ndier ato mungesat e tij apo jo. Si ka qenë për ju? Jo, ishte shumë i dashur, a ishte posesiv me mua dhe Kostandinën. Në mbante afër, nuk në lëshonte. Ma dje, kur shkonin po gradet, se kishim në po gradet një shpi nga gjyshja në atje, që kishte qëlluar babit nga trashëgimia, kurse në Tiran, babi e ndërtoj vetë shpi në 39. Se thoshte, në kone e zogut bëja dy kostume në vit, një për verë, një për dimër. Kone e komunizmi, 20 vjetë nuk bëra dot një kostum. U varos me kostum djalit gjajës vetë që jasoli nga Amerika. Edhe mami ktheheshte në Tiranë se i fillonte shkolla në shtator. Ai na mbante deri fund nëndorit atje. Neve nuk doshim të triçim, deshim të triçim me mamin. E po s'kishte dhe mami shkret nuk ja prishte, s'ka gjë, më thoshte mua, se unë isha shumë e lidhur me mamin. S'ka gjë, thoshte, se ke Kostandinën aty rri me ninën, thoshte. Po s'dua ninën unë ma, dua ty, s'dua unë të rriti aty me babët tash. Cili është kujtimi më i bukur që keni nga babai juaj? O, plot. Ka plot. Shiko, ne nuk u laheshim ku laheshin të gjithë. Ne laheshim veç, sepse ne veshkojmë lajmi atje thoshte e babi, sepse atje plasim me Perëndin. Dhe neve na shëtiste babi dhe na shpinte në për të gjitha ato bukurira që ka Pogradeci, që nuk i promovojnë tashti se nuk dul me ditë fare se shiko, tashti këta njerëz vegjetojnë atje, nuk jetojnë. Mua më vjen keq që flas ashtu për ata, po kjo është e vërteta. Shiko, të vërteta duhet thënë. Edhe Napoleon Bonaparte ishte kopil. Dhe kjo gjë, megjithëse ishte perandorja, thonin ata që ti je kopil. Dhe me thënë ti je fëmija shmartese. Se duhet thënë të vërtetat. Jo për ta sharë, po për thënë të vërtetat. Ata ashtu janë. Atje ka bukurirat mdhaja, ka kroje, ka nëndina, ka pyllë gështenjash. Nuk promovojnë fare, nuk i njefë njëri ato, por ne atje shkonim. Atje kemi fotografi, ja këtu në lulishte, në lulishte me babi të dhja. Fakt që i shohim kura i ka pozuar me ju, me nënën tuaj, ka edhe foto me qend, ka patur edhe një dëshmi për kapshë? Po, gjithmonë kam bajtur qend. E i fundit pari kjo është cuci. Si quaj qeni? Cuc. E keni mbajtur për shumë vite? Keni qenë dhe ju të lidhur apo sa? E morën sa lindi, ja dinim edhe babën edhe nënën Cucit. Foto shumë të bukura. E morën sa lindi edhe Cucit vdiq me ne. Madje babi thoshte, kur të vdes unë, Cucin ta fusin në varë me mua. Neve s'flisnim të dyja me Kostandinën. Futen në varë me mua. Miro baba, tash i leri këto mua bete. Jo, këshu po them, po zoti e deshi se Cuci vdiq një vit para babit. U dëshpërua, qante. Po... Folët pak më parë, Marie, për dorëshkrimet e ti. Disa prej tyre ju thatë që i keni zbardhur dhe besoj, ka një ndjesi shumë të bukur kur kaloni në kujtimet e ti, në këto ditare që i kam bajtur? Pra da janë ditarët, për të evokuar atë kohë, që ti futesh, je vetë, dhe të... Lamore ke vjeni, lamore ke va.
Si shkruan sot italianët, Fabrizio De André, babi ka shkruar malo mal që vjen e shkon, shkon e vjen e prapë vjen, mali balin mos e gjen. Se babi ka pasur shoqe, ka pasur të dashura, koha e ka sjell prapa të dashuri, edhe për ato njeriu lexon ditaret, lexon korrespondencat, madje babi të gjitha të dashurave që ka patur, që i kujton maq dashuri, maq respekt, ato kanë bërë pjesë të jeta e ti, dhe unë kam i dua shumë, edhe i di. Ju ka bërë dhe një poezi që titullohet Erë Trëndeline, dhe i krahason ato me ju lule që ju leo parvera, i thot, dhe ju qika me gas një mëngjes, se largu për jush mëra era e desha për malit të vdes. A janë këto shkrime që janë edhe më të bukurat nga ditaret që i ka patur? Jo, atje ka mrekullira, jam e lumtur që i kam hapur e para këto, por pastaj arkivën e kemi dorëzuar në arkivën e shtetit. Sepse dhe ai i thoshte vetë që kujdestarja e shënimeve të mia duhet jetë mama Shqipëri. A keni patur mundësi që t'i ruani të gjithë këto ditare dhe t'i dorëzoni aty, apo ka edhe dorëshkime të cilat kanë humbur? Deri sa kanë humbur, po kur ka qenë gjallë ai, njerëz që i ka futur ai në arkiv, pa ajo është një arkiv me interesa kombëtare, me vlera kombëtare, po njerëz të pamësuar, shiko, kur i thua ti për çfarë ishte ajo që çove ti atje, arkiv, po ti s'ke arkiv shtëpi, çfarë është kjo? Sepse të vjen keq si a njerëz të pamësuar, se çdo familje ka një arkiv, ke dy dëftesa kalamajsh, ke një celebrim martese, ke një certifikat shtëpie, ke një letër që ja ke dërguar, e gjithë kjo është arkiva e familjes tënde. Çdo familje ke fotografit, çdo familje ka arkivën e vet. Po këta njerëz janë pamësuar. Të vjen keq. Këtu A, B, se si fillon alfabeti, këtu nga aja ka kalu të zhëja, nga zhëja del fare nga alfabeti. Marie, kur flasim për ditaret, duket se është bota e brëndshme çdo kujt, gjërat cilat nuk mund t'i thonë. Kur ke patur mundësi t'i marrësh në dorë këto ditare dhe t'lexosh, atë se çfarë shkruante babai juaj, çfarë ka qenë ajo që ka impresionuar më shumë, apo që e keni si surprizën më të bukur që keni gjetur aty? Po, kam parë për shumë, kur kam bajtur ditar që është martuar me mamin, me shoqet e tjera, nuk më intereson mua ditaret, ajo është një tajti. Mua më intereson nëna dhe baba im. Sigurisht. Edhe kam parë aty se gjithë kur janë njohitur, kur janë fejuar, kur kanë ardhur, se atyre unë ndërtua shtëpia e Tiranës dhe nuse erdi mami im për herë të parë aty. Dhe sigurisht që më bësh e qepi, këta të dy thosha jam ata që më kanë dhënë jetën mua. Ne kemi parë foto, Marie, të cilat tregojnë një sharm të jashtëzakonshëm të ti, për kohën e atëhershme. Foto të cilat tregojnë se ishte shumë shik. A kishte këshilla nga nëna juaj për të, për mënyrën se si të vishej, për lukun që duhet të ndiqte? Mbahej vetë babi, po sigurisht pastaj. Shiko, jetën me nënën time e bëri kryesisht komunizëm. Se kishte ndikuar edhe fakti se në 40-të u martua, 44-të erdhi komunizmi. Erdi komunizmi dhe u vështirësuan gjërat për ta. U vështirësuan shumë, por ato që i lidhin ishin më të forta se sa ato që i ndanin. Ne pashojmë në fakt ende disa foto të ti, foto që si që thash, tregojnë një sharm të jashtëzakonshëm, edhe për kohën që ka qenë atëherë. Edhe mami im ashtu ishte dhe shoqet në shkollë i thoshin, na fia ishte speciale. Se mami ime ishte vajzë avokati. Këtu janë me... Këtu është Koliqi, ministër arsimi, është babi, është Fishta dhe Azreni. Ka ardhur Azreni atëherë në 37-ën në Shqipëri, kur ishte 25 vjetori i vetë qeverimit, dhe ka shkuar në Shkodër, dhe kanë bërë këtë fotor me 4 autorët. Ajo, edhe dy brezat, Koliqi me babin në këmbë, Fishta me Azreni me që janë më të vjetër, edhe si gegëria dhe toskëria. Lazgushi me Koliqin tosk, lazgushi me Azrenin tosk dhe Koliqi me Fishtën
Ka qenë një bashkim i bukur, në fakt dhe një nga fotot shumë të bukura të artit shqiptar të asaj kohe. Maria, ju përmendët pak më parë që ju vjen keq. Ai nuk është prezent në shkolla, por nga ana tjetër në Pogradec. Populli e do shumë. Është edhe një nga statujat e bronzit që sjell pikërisht figurën e tij. Si ndiheni kur e shihni? Shiko, sigurisht që ndjehem jam e gëzuar, po jo të gjithë e njohin. Jo të gjithë e njohin edhe Por të bërsa ka dhe kam shkuar atje dhe them, kush është ky? Se di. E më ja, shikoje, po ti përkapisht, ti thuash, da thuloj varkë. Shiko, po të ishte bërë, ata janë të privilegjuar që e kanë babin tim atje. Po, për babin tim atje nuk është bërë absolutisht asgjë. E bërë këtë monumentin dhe kujtua se i mbyllën gjithë gjunafet në babin tim. Ka 30 vjet që është vendimi i qeverisë për shpinë muze, nuk duan ta bëjnë. Jo po ato vajzat e shitën, jo po ore zotri, ti e shtet, ti ke dhe guri dhe arën. Kur do ta bësh një gjë, duhet ta bësh. Një tokë të neve na kanë hedhur në përgjyqe 30 vjet. Si u vjen turp? Ha? Edhe babin e vodhën, po babi së bëri dot një kostum 50 vjet komunizëm. Ti dhe këta e vjet, dhe me thonë, ti e një popull kaq i deformuar dhe kaq i shkatëruar, sa duhet shumë vite që ta marrësh veten. Maria, kjo ishte një bisedë shumë e bukur, një pyetje e fundit që unë dua t'ju bëj, nëse ai ka patur një amanet që ju e ruani edhe sot. Mos e harroni kur që jeni vajzat e Lazgush Poradecit. Dhe unë këtë gjë, unë mundova ta them me pak fjalë këtu, që ne se kemi harruar kur që jemi vajzat e Lazgushit. Lazgushi është i përjetshëm, Lazgushi sot është sa do t'i vi koha do shkëlqej më tepër dhe atyre gjithë këta që pengojnë tash i Lazgushin për të shkëlqyer do jenë harruar. Maria, unë nuk kënaqesha shumë me këtë bisedë. Falenderoj shumë që ndave me ne disa gjëra që ndoshta kanë qenë tuajat të familjes suaj, por edhe ato që kanë qenë pjesë ditareve dhe e kujtimeve që ju keni patur me babain tuaj. Ishte kënaqësi shumë e madhe t'ju kishim në vizionin e pasdites. Faleminderit. Ne do shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi vetëm pas pak.